Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në Belç TV. Bëhet realitet ëndra e banorëve të fshatit Renas të njësisë administrative Grekan. Prej vitesh, rruga Grekan Renas ka qenë në gjendje të mirueshme. Në dimër ishte e pamundur të udhëtoje në këtë rrugë. Fal investimit të kryer nga fondi i zhvillimit dhe bashkëpunimit të bashkive Belç dhe Cerik, kjo ëndër u bë realitet. Janë shtruar gjithsej 4 km asfalt dhe parashikohet që brenda 2 ditëve të përfundoj shtrimi i gjithë aksit Grekan-Gjural. Rruga Grekan-Gjural ka filluar në fillim të nëndorit edhe kemi mundësi neve të mbarojmë në fund të majt. Shumë jemi brenda fatit, bile 2 muaj para fatit. Me ritme të mëdha kemi punuar. S'na ka pengur virusi. Pengur 5-6 ditë, një javë, kështu, po më te për jo. Dhe kemi punu me rritet mbaja. Dhe tani jemi mirë. Brena 10 ditëve, ne përfundojmë. Në në fund të u arrit qëllimit, u lithë rruga Greka në Gjural. Gjithë kjo ëndër, po të mund të thuj, shumë e premtuar, e pritur dhe desha të falenderoj kryetarin e bashkisë Cerik Andi Salla dhe kryetarin e bashkisë Arif Tafani që e mbajtën këtë premtim dhe falenderojmë shumë këtë punë të marrë edhe përgjegjësin e kësaj firme Nazmi Hysën që kanë bërë një punë të shkëlqyr. Presin ka akoma për në përfundim, po them që puna është shumë dëshmëruar. Falenderojmë shumë. Gjithë kjo zonë u shliru në gjithë kjo hangë, se gjithë kjo vujtje, do e shërbej shumë zhvillimin tonë. Jemi shumë të kënaqur për rrugën që kemi shtruar. Këto a them me plot bindje. Neve s'kemi pa asë nëndër këtë lojë rrugë, po mirë jemi. Mirë. Kjo rrugë këtu, që shta koha, nuk ka qonur që këtu ngesnin kol derin barkut. Por, me meritën e të parit, kryetarit bashkis, Arif Tafani Belç, mendimin e Edi Ramës për pjekët e mëdha i bërë Arif Tafani. Mirë po, qeveria e ja plasoj kushtet edhe i s'popli i thoshte që duhem rrugën të shtërur. Me gjitha to, kryetari bashkis i quajtur Arif Tafani e madje premtimin. Shoqata Diagonia Agapes mendimin e punonjësve të bashkisë Belç ka shpërndar sot në qytetin e Belçit në disa familje ushqime, veshmbathje dhe soba zjarri. Falenderojmë Diagoninë. Se po, sa po së Borç. Ikut toka. I dha dhe goditje tërmeti, edhe si që shikoni vetë, s'do koment. Falenderojmë bashkinë dhe Diagoninë. Ju falenderojmë. Roshet të dy falë. COVID-19 preket dhe biznesin e bicikletave. Paksimi numrit të turisteve sjell pasoja ekonomike edhe të ky biznes. Biznesi Pedalon Belç nisi jo më larkë se qershorin e kaluar, duke qënë se ishte ideja ime aplikuse në organizatën Partners Albania, në organizatën Partnerët për Ndryshim dhe Zhvillim në Shqipëri, ku ideja ime për bicikleta me qëra në Belç doli e dyta si ideja inovative në rangë republike dhe kishët bënde pikërisht me vendosje në një stacioni bicikleta në sheshin e qytetit për vizitorët vendas dhe dëhuaj. Ideja erdi si shkas i zhvillimeve të shumë dhe investimeve të shumë dhe në fushën e turizmit në bashkim Belç, si dhe nga shifrat e larta të vizitorve vendas dhe të huaj që frekuetonin Belçin gjatë ditve dhe javës, por sidomos fundjavëve. Duke filluar që nga qershori i kaluar dhe deri në këtë moment që flasim, përjashtuar periudhën e COVID-19, biznesi ka pasur një vjeshmëri shumë të lartë, një vjeshmëri shumë të mirë, për shkak se vizitorët i kanë frekuentuar bicikletat, fillimisht rreth korsisë bicikletave në liqenin e Belçit, dhe me pas edhe në atrakcionet e tjera të zonës e Belçit, mund të përmend këtu liqenin e Seferanit, mund të përmend liqenin e Degës, por edhe bukurit e tjera të zonës që janë të shumëta.
fakt Belçi apo Dumrejan vetvete është një zonë tet e veçantë. Mund të themi janë rreth 84 liçene natyror karstik, por edhe investimet e fundit në liçenet e tjerë të Dumres i kanë dhënë një pamje akoma edhe më të bukur qytetit të Belçit. Për sa i përket biçikletave në Belç, them se ato sa vine shtohen për shkak se edhe numri i vizitorëve është në rritje. Ne vetëm vitin e kaluar, nga shifrat e marra nga Bashkia Belç, ishin jo pak por rreth 40.000 vizitorë, vendosur të huaj, marrë nga subjektet që ofrojnë shërbime për turist. Por edhe tashmë pas periudhës së COVID-19, ka pasur vizitor, sidomos fundjavëve dhe shpresojmë që të filloj dhe të vazhdojmë aty ku ne e lam para COVID-19-s. Vetëm një rast i ri me COVID-19 në 24 orët e fundit në Republikën e Shqipërisë. Përshëndetje. Ju bëjmë me dje situatën e 24 orëve të fundit të COVID-19 në Shqipëri. Në vendin tonë, situata epidemiologjike paraqitet e qëndrueshme me shfaqje të rasteve sporadike në vend. Marrja në kohë e masave, respektimi distancimit social, ruajtja e higjienës personale kanë ruajtur një rol të rëndësishëm në një paraqitje në një kurbe epidemiologjike të butë. Në 24 orët e fundit është konfirmuar vetëm një rast pozitiv me COVID-19 në Tiranë. Nga 177 testime të kryera, të shëruar janë 15 qytetarë. Në spitalin efektiv, gjendja paraqitet e qëndrueshme prej ditësh me 15 pacientë të shtruar, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Pre më shumë se 2 javësh, fatmirësisht nuk kemi asnjë humbje jete. Deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime dhe janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 949 qytetarë, prej të cilëve 78% e tyre janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 176 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruaj dhe Shkodër. Edhe pse situata paraqitet e kontrolluar, vetë qytetarët duhet të tregohen të kujdesshëm duke respektuar distancimin fizik, ruajtjen e higjienës personale dhe shmangur vizitat tek të afërmit. Qytetarët nuk duhet të neglizhojnë shfaqjen e shenjave të COVID-19 dhe për këto duhet të telefonojnë në numrin e urgjencës kombëtare 127. Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion për pyetje apo shqetësime të tjera linjën e gjelbërt 0800 40 40. Alianca për mbrojtjen e teatrit protestoi dje para Ministrisë së Brendshme. Në mbështetjet e tyre ishin Partia Demokratike dhe LSI. Alianca për mbrojtjen e teatrit kombëtar protestoi dje para Ministrisë së Brendshme, të mbështetur edhe nga krerët të Partisë Demokratike dhe LSI. Artistët kërkuan që të mos ketë provokime pasi pati disa incidente me hedhje shashkash. Ndërkohë, asnjë prej politikanëve nuk foli në protest. E në të ras, më fali për zërin, po më morën, po do më vi prapë. Sepse zëri, të gjithë librat e shenjë, thonë fjalla është e para dhe e do mbetën. Do e të dhoje që unë të një të ras të kaos të gjithë shqiptarët. Të ras të gjithë shqiptarët, organizimet qytetare, OJF-t, forca politike, gjithë shka që kam betur e mirë nga Shqipëria, gjithë shka që kam betur shqiptare, gjithçka që ka vënë shpirtin e vet mbi krahët e shqiponjës, bitë cilit ne të gjithë jemi. Kjo është, kjo përshpëritja është ajo që ndjen çdo aktor mbas perdes këtu te ky teatri kombëtar. Pra teatri nuk ka vdekur, është këtu. Rreth teatri. Rock teatri. Të dashur miq, këtu tek neve në fillim doli banda. Pastaj të dashur miq,
Këtu tek neve në fillim doli banda. Pastaj doli anti-kontrabanda, pastaj anti-anti-kontrabanda, do me thënë, ky vënd do regulohet kur të zhduken këto të treja. Banda, kontrabanda, anti-kontrabanda. Të nderuar teleshikues, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miro takofshim.